futbolistin nga Madeira i ka mbushur vitrinat me trofe, qofshin ato individuale apo ekipore. Cristiano Ronaldo është shembulli një sportiste që ka arritur gjithçka me punë, ndonse më pak i talentuar se Lionel Messi, ylli portugez, konsiderohet si futbolisti më i kompletuar në histori. Gjuajtjet e sakta, me të dyja këmbët, shpejtësia, goditjet me kokë e driblimi janë disa nga veçoritë e CR7, të cilin e bën shumë atë edhe një legjendë shumë të madhe. Fiziku i tij dhe muskujt nuk e kanë tradhtuar asnjëherë. 38 vjeçari, luan në nivele të larta, që pothuajse 20 vjet, ndërsa ka fituar gati gjithçka në karrierë. Së fundmi, Ronaldo hyri në histori të librit Guinness për më së shumti paraqitje me kombëtaren. E në fakt, në ndeshjet me Islandën, veterani sulmit e arriti numrin jubilar 200 të paraqitjeve për Portugalin, të cilën e arriti në periudhën prej afro 2 dekadash. Ronaldo kishte thyrë në mars rekordin e sulmuesit të Kuwaitit, Badar Al-Mutava, i cili kishte zhvilluar 196 ndeshje me kombëtaren. Dhe këtij rekordi i dha edhe më së shumë kuptim goli i fitores minimale, 1-0, të cilën e shënoi pikërisht Ronaldo. Ai e mban rekordin edhe për më së shumti gola të shënuara në nivelin e kombëtareve, më saktësisht 123 gola. Futbolisti nga Madeira i ka mbushur vitrinat me trofe, qofshin ato individuale apo ekipore. Ronaldo ka fituar Ligën e Kampionëve 5 herë, 4 herë me Real Madridin dhe 1 herë me Manchester United, rekord ky absolut, të cilin e ndan së bashku me disa lojtarë të tjerë të Realit. E në Champions, ai la gjurm të pashlyeshme, duke i mbajtur ende disa rekorde. E nisi me radhë. Ronaldo fillimisht e mban rekordin për më së shumti paraqitje në Ligën e Kampionëve, plot 183. Ai kishte statistika impresionuese në garën më prestigjioze evropiane në nivel të klubeve. Futbollisti e Al Nassr i ka shënuar 140 gola në Champions, një rekord absolut. Gjithashtu, ai e mban primatin edhe për më së shumti asistime në këtë garë me 42. Ronaldo është rekordmen edhe sa u përket paraqitjeve në total në karrierë. Ish futbollisti Sporting Lisbonës, Manchester United, Real Madridit dhe Juventusit i ka zhvilluar mbi 1100 ndeshje në karrierë. Ai është rekordmen edhe sa u përket golave të shënuara në përgjithësi. Cristiano i ka shënuar 838 gola në karrierën e tij, të jashtëzakonshme deri më tani. Ronaldo e ka shkruar emrin e tij edhe në histori të kampionateve europiane. Aty portugezi i ka realizuar plot 14 gola në total, më shumë se çdo futbollist tjetër. E siç dihet, suksesi i tij më i madh në karrierë ishte kur e fitoi kampionatin evropian me Portugalin. Natyrisht, edhe çmimet e topit të artë e ngritën vlerën e Ronaldos. Ai ka fituar 5 herë këtë trofe prestigjioz individual, vetëm 2 herë më pak se lideri Lionel Messi. Gjithashtu, Ronaldo ka fituar 4 herë këpucën e artë, si golashënuesi më i mirë në Europë, 2 më pak se ylli Argentinas. Ronaldo e mban rekordin personal prej 48 golash brenda një sezoni në ligë. Rekordi i tij është 48 gola në sezon i arritur në edicionin 2014-2015. Ndërkohë, portugezi e kishte fituar 3 herë edhe çmimin Pichichi, si golashënuesi më i mirë në Spanjë, vetëm 1 më pak se Messi. Tutje Ronaldo është edhe lojtari i parë që i ka fituar krejt trofetë me dy klube të ndryshme, përfshirë këtu Ligën e Kampionëve dhe Ligën me Manchester United dhe me Real Madridin. Ai gjithashtu ishte bërë lojtari i parë që e kishte arritur shifrën e 300 golave në La Liga në vetëm 286 ndeshje. Ndër të tjera, Ronaldo ishte i pari që i kishte shënuar 50 gola e më shumë në 6 sezone radhazi në top 5 ligat europiane. Ai po ashtu ishte bërë lojtari i parë që i kishte shënuar më shumë se 10 gola në Ligën e Kampionëve në 8 sezone radhazi. Kaç kishim për këtë pjesë, ajo mos harroni me na bëj follow dhe ta pëlqeni faqen të 7+ në Facebook.